Nu se nu bën pjesë në qeveri. Nëse ka mundësi, Gjumadir, nëse ka mundësi, ja, unë po e them, që Aliancën për Shqiptarët nuk bëhet pjesë e asë një qeverisje e cila nuk garanton ndryshimet kushtetuse dhe rrugën euro-integruese të vend. Pavarësisht rezultatit. Vetëm një desha të ndërlidhëm shumë shkurt me këtë që e tha Fatoni, pajtohem kështu në plotni, unë mendoj që periudha 30 vjeçare e pluralizm e demokracisë në Maqedoninë e Veriut është bën mjaftueshëm që politikanët, partitë politike të dalin nga forma elementare e bërjes politike. Forma elementare e bërjes politik është forma e sharjeve. Forma ku satanizohet kundërshtari, glorifikohet vetvetja pa ndonjë qasje kritike. Personalisht, jam i thari ideës, po gjithë ne që jemi në subjektin politik në Aliancë për Shqiptarët, që t'i ikemi, t'i largohemi polarizimeve shterpe, sepse nuk sjellin asnjë dobi dhe nuk janë instrument efikas për ta promovu vetë vetë. Dhe në fund ditës nuk bën vota plus. Ja, absolutisht jo. Fare, mbetesh aty ku je. Vlerësoj se veçanërisht ne që jemi me pak më tepër përvojë në skenën politike dhe qytetari ka pas mundësi dhe ka mundësi që ta vlerësoj kapacitetin e çdo njeri prej neve, edhe individualisht, po dhe si strukturë politike, si subjekt politik, ta shofe për atë kohë sa ke qenë qeverisje, sa ke qenë opozitë, cilat kanë qenë veprimet e tua, cilat kanë qenë rezultatet e tua, sa je besnik ndaj premtimeve që i ke bë. Dhe që ka ofrojmë në tartë. Absolutisht, në bazën e cilëve krijohet besueshmëria për tartë. Vlerësoj se do tjetë një fitore e madhe e demokracisë, e shqiptarëve veçanërisht, për ashtu si që dëshmoj Republika e Kosovës, edhe pse shteti më i ri në rajon, dëshmoj një kulturë të lartë demokratike, edhe një kulturë institucionale të organizimit zgjedhjeve, kaluan zgjedhjet me notën maksimale dhe rezultati ishte ashtu si vendosur.